Përshëndetje fëmi të dashur, mi se po takuemi në emisionin të për fëmi vjetë e mileniumit, së të tjeni në shëqë me muaj Latifin dhe kolegën time Albina Beka. Fëmi të dashur, si qdo herë asët palura dhe befasira nuk do t'ju lam, e se cilat janë ato do t'ju tregoj kolegja ime. Faleminderit Ajet. Përshëndetje të ngrohta keni edhe nga ana ime fëmi të dashur. Ashtu, si shta dhe kolegu im Aidi, në radhë të temën për sonte do t'i prezentoj anë. Për sonte kemi të përgatit racise e tre lora dhe një tim. Lorat për sonte janë një i shëms, këthe fjalin nga gjua angleza në gjuën shqipe dhe loja me aktor. Pashtu për ju kemi të përgatitur edhe një tim. Tema për sonte është poeti dhe përolla. Gjatë telefonatave tuaja, ne du të jo bëjmë disa pyetje rrëth temës dhe ju do të na përgjigjeni. Është ka shlejt dhe vetëm me një telefonat tuaj në duar dhe shtypë në matan të telefonet. 028-533-855. Në rrje dhe në emisioni ton e vazhdo me muzik, duke mi pritur gjithmonë telefonata tuaja. Dashur, ne rikthehemi sërish në studio për të inkuadruar edhe një telefonat. Alo, më mbrëma? Alo, më mbrëma. Si quane? Arbënër. Arbënër, si kalua ditën sot? Shumë mirë. A i ke kuptuar ti lojrat dhe temën për sonte? Jo. Do t'i spjegoj. Lojrat për sonte të cilat e kemi përgatitur unë dhe kolegu em janë. Loja me njëz dhe shumës, këthe fjalin nga gjua angleza në gjuën shqipe dhe me aktor. Tema për sonte është poeti dhe përollat. A i kuptove? Po. Të vazhdojmë pak rreth temës. Cili poet ju pëlqen më së shumti? Naim Froshri. Pse, mund na tregoni arsyen? Se ka poezi shumë të bukur. A ditin do një përollë ose poezi nga kjo poet? Ju. Në regull, a keni lexuar ndonjë libër të poetit të njohur Naim Froshri? Ju po kam marrë një libër nga shkolla të shkruar nga shkrimtori Ilir Gjergj Gurakuqi. Në regull, në cilën lojë dëshon të marrësh pjesë? Në lojën me gjuhën angleze. Në regull, zgjedh nga numri 1 në numrin 20 apo me radhë? Me rrëth. Në regull. Dëshiron unë ta them anglisht dhe ti ta përkësash në gjuhën shqipe apo unë shqip të anglisht? Te anglisht. Në regull. He listened to some musicians. Edhe njëherë? He listened to some musicians. A i ka ndëgjuar të sa muzika. Êshtë përgjigje sakt. He watched a basketball game. A i ka shikuar të lojën e basketbolit. Êshtë edhe kjo përgjigje sakt. Dëshiron numrin 3 apo një numër tjetër? Në rogë. Peter drove to the beach. Piteri voziti për në plovë. Ashtë edhe kjo përgjigje sakt. Dëshiron të marrësh pjesë në ndonjë loj tjetër? Po. Base këtu bët maksimumin e pikëve, në cilën loj?
Me aktora... Një shumë. Atëherë, zgjedh një numër nga numri 1 deri në numrin 42. 42. Dritoret. Dritoria. Jo, ti do të me tregosh sa është në njëjë sa për shëmës. Drit... është e sakt. Një numër tjetër. Nu... Numri 1. Numri 1. Gota. Edhe një? Gota. Njëjës. Është e sakt. Një numër tjetër. Mero. Lopsat. Shumës. Është edhe kjo përgjigje e sakt. Njerio. Njerio. Është edhe kjo përgjigje e sakt. Ju bëhet maksimumin e pikëve në të dy lora dhe ne ju përshëndesim juve shumë për telefon. A bën motrën? Po bën motrën. Alo, si quane? Alo, Ardiona. Ardiona, ke kuptuar lora dhe teme në person të? Po. Në rregull, të vazhdojmë pak rreth temës. Poeti dhe parola. Cili poet ju pëlqen juve më së shumti dhe pse? Ismail Kadari. A mund na tregon arsye? Po ka shumë poezi, tregime të bukura për këtë arsye. A din ti ndonjë parola apo poezi nga ky poet? Për momentin shumë kujtohet mi, po kam lexu për to. A keni lexuar ndonjë libër të këtij poete? Jo, vetëm libra shkollore. Në rregull, por a mund ta agresosh zërin pak më shumë sepse këtu në studion tonë nuk dëgjohesh. Në cilën lojë dëshon të marrësh pjesë? Në lojën me gjuhën angleze. Zgjedh nga numri 4 gjë në numrin 20 apo me radhë? Me radhë. They swam in the ocean. A bën edhe një herë? Po ban, they swam in the ocean. Ata nutuan në ocean. Është sakt. He plied cheese. A bën edhe një herë? Po ban, he plied cheese. A bën edhe një herë fjalën e fundit? Cheese është një lojë. Ai luaj të shaj, shah. E sak. Mabull is running clothes. A bën e njerë? Po bën. Mabull is running clothes. Në falë, sot kuptoja më nëshën njerë. Në regull, kjo është hera fundit që ta përsërise. Mabel is running clothes. Do të ndihmoj pak, ka të bëjë diçka me rrobat? Mabel is, që atë fjallë se kuptoj tjetër alë masyna? I running. Në regullë, a dëshiron të zgjedhësh një numër tjetër? Po. Cili numër? Numrin 6. Numrin 6 është kja? 7. Atëherë me radhë. Marko went to meet Hana Hasko. Marko shkoj për të atakuar Hana Hasko. Është sakt. Ju mbaruat në këtë pjesë, shoni të marrni pjesë në ndonjë lojë tjetër? Po, në një e zëshëm. Në regull, zgjat një numër? Me radhë. Zebra. A bën e njëherë? Po bën. Zebra. Njëjës. Ashtë e sakë. Fletorat. Shomës. Ashtë edhe kjo përgjigje e sakë. Piktura. Njëjës. Nxemësja. A bën e njëherë? Po bën. Nxemësja. Njëjës. Është e sakt, ju mbaruat pjesën në këtë. A bën vlon? A bën edhe njëherë?
A bën vlon? Na falë, por nuk mund të marim vlon. Në ju falendrumi për shumë për telefonatën. Pare! Dhe ju mirë presin edhe i ravet e tjera. Tong, tong! E ne fëmi të dashur, vjetën e emisionit ton e vazhdojme muzikë. Dashur, u rikthehem në studio sepse regjia më bën me dije se na ka arritur një telefonat. Alo, mirë mbrëma? Alo? Si që duke telefon... Alo? Ja. Si queni? Anita. Anita, se keni kaluar ditën sot? Po. Po me emisionin ton? Në lojën me gjuhën angleze. Më falni, por së pari duhet të bisetojmë pak rreth temës. Cili poet juve ju pëlqen më së shumti? Alo? Fëmi të dashur, duke se kjo telefonat dështoj, atëherë një vazhdo me pak muzikë. Fish kalima
kush ma që të son shpirtin, një libër sa grima. Her të mduken librat, si suta të gjalla. Her e roje të mreti, që ndalim nga... Fëmi të dashur i këthujem në studio për ta pranuar një telefonat. Alo, mi në brëma? Alo? Alo, si që duke telefonat apo e ishtë? Alo? Alo? Presin pak? Fëmijë të dashur, vazhdojmë pak muzikë. Teksti ka fjallë, pra mira lullë e zonë. Muzika nga dalë, fjallet nga shoqronë. Fjalla shumë thotë, tek zemra dhe përtonë. Muzika dhe një botë, zemrës jashtonë. Fjalla dhe muzika, njëra tjetërën dua, dua. Ja shoqe besnike, këngë na dhurua, dhurua. Fjalla dhe muzika, njëra tjetërën dua, dua. Ja shoqe... Fëmi të dashur i këthuje në studio, sepse prap telefonata të të i kuatruat. Alo, mirë brava. Alo, mirë brava. Si queni? Anita. A ke i kuptu allura dhe time për sote? Tema njo. Mirë, tema për sote është poeti dhe poroda. Të flasi pak rrëdha temës. Për cili poet ju përqeni vë më së shumëti? Mua më pëlqen poeti Adelina Mamoqe. Mirë, a diti ndo një përroll? Jo, nuk më kujtohet. Mirë, nëse lukeve do sërë të vash pjesë? Në luën me gjuhën angleze. Mirë, në këtë luën vazhdo kolegja ime. Falim dhe tajet, zhën një numër nga numre 8, gjanë në numre 20, apo me radhë? Me radhë. Një regull, Peter likes to drive. Dëshiroj të vëzës. Po, kush dëshiron të vëzës? Pitere. Është e sakt? Otis likes to paint picture. Për sërete? Otis likes to paint picture. Si dëshiron të jetë në fotot? Na falni, po nuk është kjo përgjigje sakt. Një falendrur mi vërshëm për... A bën vlon? Po bën vlon. Alo, si qëne? Vetëm pak. Në regull. A bëm pak e zë më shpejt? Alemi më bëma.
Alo, si quane? Onde. Onde, si kaluat ditën sot? Shumë mirë. A i ke kuptuar ti lojra dhe temën për sonte? Jo. Do t'i spjegoj. Tema për sonte është poeti dhe porolla, ndërsa lojrat janë me njerëz shëmës, kthe nga fjali nga gjuhën angleze në gjuhën shqipe, dhe lojra me aktor. Tema, të vazhdojmë pak rreth temës ne? Po. Poeti dhe porollat. Cili poet ju pëlqen më së shumti dhe pse? Nalin Froshëri. Pse? Sepse ka poezi të mira. A diti ndo një porolla po poezi që e ke leduar dhe të ka pëlqyer të shumë nga Nalin Froshëri? Nuk po më kujtuhet. Në rregull, ne nuk do të themi ta thuash porollën, po vetëm na tregosh se di apo nuk di. A keni lexuar ti ndonjë libër të këtij poete? Po. Në rregull, në cilën oj dëshon të marrësh pjesë? O, ndë a jenë linjë? Po. Në rregull, në cilë loj dëshon të marrësh pjesë? Njëjës shëmës, këse fjalin nga gjuhën angleze në gjuhën shqipe, apo me aktor? Këse gjuhën angleze... Në rregull, zgjedh një numër. Numër 10. 10. Anna likes to sing. Ana dëshiroj të këndoj. Është sakt. Një numër tjetër. Një mbë djetë. Peter wants to visit Africa. Peter i dëshiron të vizitoj Afrikan. Afrikan? Po. Dëshon numrin 12? Po. Nita likes to fly her airplane, fal. Po sërit edhe një herë? Nita likes to fly her airplane. Nita dëshëron të fluturoj me aeroplanin e vetë. Është sakt, dhe numri 13. Jeta në Tino like play tennis. Jeta dhe Tino dëshëron të luajnë tenis. Është sakt, dëshëron të marrësh pjesë në ndonjë loj tjetër? Me aktor apo me njëzë dëshëms? Njëjës shumës. Në regull, zënë nga numri 8, gjërë në numrin 21. 20. Vosna. Është njëjës apo shumës? Shumës. Na vjen kaq, nuk keni dhënë përgjigje të saktë. Ne ju falenderojmë më shumë për telefonatën dhe ju mirpresim edhe javën e tjera. Tong tong. E ne fëmijë të dashur, rrjedhën në emisionin ton e vazhdon me pak muzikë. Thank you.
vedjem, keč pozihem, da futoj na poprpičem. Fole, fole, veš tu tje, fole, fole, veš tu tje, fjola, fjolen po enzir, fjola, fjolen po enzir, fole, fole, veš tu tje, fole, fole, veš tu tje, fjola, fjolen po enzir. Dashur rikthehem në studio për ta pranuar një telefonat. Alo, mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Si quheni? Alfred Rëshita. Si keni kaluar ditën sot? Shumë mirë. Po me emisionin tonë? Mirë. A ke kuptuar lura dhe temën për sonte? Po. Mirë. Të flasë pak rreth temës. Cili poet ju pëlqen juve më së shumë? Sulejman Pitorka. Po, a di ti ndonjë poratë të këtij poeti? E di një lektyrë që e ka shkruaj. Po, si titullohet ajo? Trimi i mirë me shok shumë. Mirë, në cilë lojë ke vendosur të marrësh pjesë? Njerëz dhe shumë. Mirë, në këtë lojë vazhdon kolegja ime. Faleminderit Aet. Zgjat një numër nga numri 8 dhe në numrin 21. Me rrugë. Në rregull. Drita, shnjës apo shëms? Njës. Është e saktë. Bredhat, janë njës apo shëms? Apo në vënjat? Bredhat. Shëms. Është e saktë. Lulat, janë njës apo shëms? Shëms. Jastëko, është njës apo shëms? A bënë edhe në jakë? Po bënë, jastëko. Njës. Êshtë e saktë në këtë loj grumbullat maksimumën e pikëve. Dëshonë të marrësh pjesë në ndonjë loj tjetër? Po, në anglisht. Zgjat një numër, nga numri 14. Në regull. I repairs a car. A bënë edhe në jakë? Po bënë, I repairs a car. Ai riparon makinën. Është e saktë. Thank you, officer. Faleminderit, oficer. Po. This is my parfum. Ky është... A bënë edhe një pyetjen për... Po bënë, this is my parfum. Kjo është parfumim. Është e saktë. Dhe numri fundet. During this cafe to eat is very popular, please. Drini kafe është shumë e popularizuar. Për ushqim. Në këtë lojë grumbullat maksimumin e pikëve. Dëshon të marrësh pjesë. Na falë në basë se pas ke marrë pjesë dhe në lojën me një shansë. Një falendrumëve shumë për telefonatën dhe ju mirë presim edhe i ravet e tjera. Tëng, tëng, e tani fëmi të dashur, rrjet dhe në emisioni ton e vazhdo me pak muzik. Sorry.
Dashur, ne u rikthyen sërish në studio për t'i kuadruar edhe një telefonat. Alo, mi mbrëma? Fëmi të dashur, si shduke telefonata dështojnë në rrje dhe në emisioni ton e vazhdo me muzikë. Kishte poezi, poezi të tash kat, se putoj dat. Do ta ma, do ta ma, do ta ma, do ta ma.
fëmi të dashur i kthehen në studio sepse un kam për të lexuar një poezi të cilën e ka shkruar Azdreni. Dua, mbi bardh dua të prehem, të këndoj të dëfrehem, të shërrat bagëtin, kur hon dhe pin, të shofushat e blerta, bimët kur i fryen era, më fani, njerëzit kur punojnë dhe qupat kur këndojnë. Ah, dua dhe lullet, kur i shfosin pekullet, dhe flutura që venë, bitu dua të jenë. Bilbilit ja thët, në ndjedhin e ngrët, dua dhe Shqiprin, sa atje kam shtëpin, kur ria në përferat, edhe lozja me shqirat. Për këtë kam dëshirë dhe s'dua më mirë, atje dua të shkoj, sa të jam e sa të raj. Besoj që dhe kolegja ime ko për të lexuar diçka dhe një fjalë nësoj. Faleminderit ajt. Po tani do të lexoj diçka për Lionel Messi, një futbollist senior. Emri plot Luiz Lionel Anders Messi. Datë lindja me 24 qershor 1887. Vend lindja Argentina, në shtetësia Argentias. Në shtetësia 2 Spanjol, pozicioni në loj sulmues, klubi aktual Barcelona, numër 10, gjatësia 169 cm, pesha 67 kg, deputime 17 nëntor 2003. Unë lëdzova kaq? Fëmi të dashur, regjia më bërë me dje se nga ka rritë një telefonat, alëmin brëma. Alo? Në mërëma? Si queni? Fazlia Shari. A ke, se keni kaluar ditën sot? Shumë mirë. Po me emisionin tonë? Po shumë mirë e këmë kaluar. A i keni kuptuar lurat e timën për sunte? Po. Mirë, të flasim pak rreth temës. Cili poet ju pëlqen juve më shumë te? Mitre Shkuteli. Po a ditë ndonjë parol? Ndi tregimet e zgjedhura lektyrën. Mirë. Në cilën lojë ke vendosur të marrësh pjesë? Ja, ja, së shumë. Mirë, në këtë lojë vazhdon kolegja ime. Faleminderit. Zgjedh një numër. Nga numri 11 gjë në numrin 41. Cili numër agram? 11. 11. Qorapet? Qorapet shumës. Ashtë e sa? Një numër tjetër? 21. 21. Malet? Malet, njëj sa për shëmës? A ke përgjigje? Shëmës. Shëmës është të sak? Shëmës. Një numër tjetër? Gjë. Dë? Gjë. Pesë mbë djetë. Pesë mbë djetë. Kariga? Njajës. Dhe zëtë dhe një numër tjetër? Gjashtë mbë djetë. Ti e more numërin 5 mbë djetë? Gjashtë mbë djetë. Dyërt? Shumës. Shumës. Ashtë dhe kjo bërgjigje saktë. Dëshon të marrë shpjes në ndonjë loj tjetër këtë fjali nga Gjoani Leza në Gjoani Shqipa apo me aktor? Fjali nga Gjoani Leza në Gjoani Shqipa. Në regull, kam vetër vetëm edhe 3 numra, por nëse ka telefonus të tjerë të cilët dëshon të marrë në këtë pjesë, ne kemi të përgatitur edhe një rubrik tjetër, e cila është të përbën nga 15 numra. Dëshon numrin 18? Po. You like French music. Ti i do me qëtë muzikës?
është sakt. Një numër tjetër. 19 apo 20? 20. I'm hypnotized. Jam i hypnotizum. Unë jam i hypnotizum. Zues. Dhe numri 19, dëshiran? Po. Why not? Pse jo? Është sakt. Të vazhdojmë rubriken e dytë? Dëshiran? Po. Në regull. Sa, vetëm një sekund. Some brawl lives and work in Pristina. A dhe një herë klutna? Po ban. Some brawl lives and works in Pristina. Some brawl i përqenë dhe punë në Pristina. A është për gjithë sakt. Ju keni grumbulluar maksimum në pigëve. Një falendrimive shumë për telefonate. Dhe ju mirëpresim edhe i ravet e tjera. Tong tong. Këne fëmi të dashur, rrje dhe në emisionit ton e vazhdo me pak muzikë. Të dashur, ne kthehemi në studio sepse un kam për të lexuar një poezi, kam për të lexuar disa kuriozitete, më falni. Objekti i parë i bën nga njeriu që është dërguar në gjithësi në vitin 1957 ishte sateliti rus me emrin Sputnik. Shumë shkencëtar besojnë se përplasja e një asteroidi në tokë shkaktoi zhdukjen e dinosaurëve para rreth 65 milion vjetësh. Për shkak të gravitetit më të ulët, një njeri i cili në tokë peshon
100 kg, në sipërfaqe të morsit dhe të peshante 38 kg. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer këto kuriozitete dhe kolega ime ka për të lexuar diçka dhe unë jap fjalën asaj. Faleminderit Aed, po unë do të lexoj një poezi Liris. Sa shumë vite kaluan derisa erdhi kjo det. Sa shumë trima u sakrifikuan, sa shumë kemi pritur vite vite të tëra. Trima trimëresha për liri luftuan ditë e natë. Të shumë ta nën alotuan, andej nga drenica. Një zëj fëmijës pa thërat, o babe, pse ti nuk je me ne? Pikërish për këtë ditë të tiri. Eja dhe ti të festojmë, për këtë ditë të madhe, për shqiptarin tonë, të gjitha i kam, por prap një gjë me mungon fjala shqipëtar, në fjalorin tonë, nuk dua jo, nuk dua, ta quaj vetën Kosovar. Kosovë, Shqipëri, Malizi, Macedoni, ne të gjithë shqipëtar jemi, të gjithë një gjukeme, të gjithë një flamur kemi, dhe gjithmonë një kombë do të jemi. Unë e dëgjova një poezi të cilën e ka shkruar Vesa Ademe nga Bardhoshe. Unë shpresoj se ju ka pëlqyer poezia ime po ashtu dhe kuriozitetet të cilat i lexoi Aidi. Në rrjedhën e emisionit ton e vazhdojmë muzikë. Siç dhe emisioni edhe emisioni toni edhe funde. Me shprisën që keni kaluar qaset të bukura në shoqërimin ton me muaj Latifin dhe kolegen time Albina Beka. Fëmi të dashur, nuk kam që tjetër të shtoj, vesht ju them, natën e mi dhe kalofshin një natë sa më të bukur dhe me ëndra të qita. Ta-ta! Thank you.
Ești domnul meu.